Mesjeta konsiderohet si periudha më e errët në historinë e njerëzimit, për shkak se gjatë këtyre shekujve dominoi feja dhe dogmat e saj. U pengua mendimi i lirë dhe zhvillimi i dijes së vërtet shkencore. Në këtë material, ju do të njiheni me disa nga aspektet e jetës ekonomike dhe social-kulturore në mesjet. Në foton e parë, paraqitet dënimi i krimeve në Europën mesjetare. Njerëzit e akuzuar për krime mbaheshin në burqe dhe gjykoheshin. Për krime më të lehta, ata mund të gjobiteshin, por nëse shpalleshin fajtor për krime të rënda, varreshin ose ndiqeshin në turën e drurve. Dënimet bëheshin në publik, para një turme njerëzish të cilët për të shprehur opinionin e tyre i brorisnin ose i godisnin me sende të ndryshme. Në këtë foto, paraqiten sëmundjet që kërcënonin jetën e njerëzve dhe trajtimi mjekësor në qytetet mesjetare. Përhapja e sëmundjeve epidemike zakonisht shkaktohej nga kushtet jo të mira të jetesës dhe nga mungesa e higjienës. Në vitin 1347, në Europë përhapet vdekja e zezë që i mori jetën më shumë se 1/3 së popullsisë së kontinentit. Në foton e tretë, paraqitet koha e lirë dhe argëtuese në Europën mesjetare. Për fëmijët ka patur lojra të ndryshme zbavitëse. Të rriturit gjithashtu gëzoheshin gjatë aktiviteteve të kohës së lirë apo në festa të ndryshme popullore. Në këtë foto, paraqitet mënyra se si zhvilloi tregtia në Europën mesjetare. Gjatë kësaj periudhe tregtia u zhvillua shumë, kryesisht për të tilla produkte si artikuj ushqimor, veshje, madhra dhe orendi shtëpiake. Nuk pëngonin edhe sendet e luksit, të cilat mund të përballoheshin vetëm nga të pasurit e shoqërisë. Tregtarët u bën njerëzit më të fuqishëm në qytetet mesjetare. Në Europën mesjetare, njerëzit në të njëjtën kohë merreshin me zeje ose artizanat, përgjithsisht profesionet ushtroheshin në shtëpitë e banimit, ku ndihmonin të gjithë familjarët. Kjo foto paraqet shtëpitë dhe mënyrën e jetesës në Europën mesjetare. Banesat ishin të ftohta, të lagështa dhe të errëta. Mungonin kushtet higjienike të përshtatshme për të jetuar dhe për të rritur fëmijët. Zakonisht vajzat martoheshin në moshë të vogël. Arsimimin të pasurat e merrnin në shtëpi. Ato mësonin të ishin amfisa të mira, të gatuanin, të kujdeseshin për fëmijët. Në Europën mesjetare, njerëzit ishin vendosur më shumë në periferi dhe në fshatra, veçanërisht në toka pranë lumenjve. Kjo për shkak se pjesa më e madhe e tyre merreshin me bujqësi. Fermerët filluan të përdornin metoda të reja për punuar tokën. Gjithashtu, zhvillimi i tregtisë kontribuoi në rritjen e qyteteve në afërsi të rrugëve ujore. Në këtë foto duket kisha si institucioni kryesor i mesjetës. Njerëzit në këtë periudhë ishin shumë besimtar. Ata nderonin shenjtorët dhe Zotin duke shpresuar në ndihmën e tyre për një jetë më të mirë. Në kisha zhvilloheshin një sër ceremonish me karakter shoqëror si pagëzimi, martesa, vdekja e tjerë. Njerëzit i vizitonin kishat në mënyrë periodike për të ushtruar ritualet e tyre fetare. Filozofia në mesjet studiohej kryesisht institucione, shkolla, kolegje apo universitete me karakter fetar. Mësimet filozofike kishin në qendër Zotin dhe fuqinë e tij të pakufishme mbi botën dhe njerëzimin. Filozofët u përpoqën ta përshtasin dijen filozofike me doktrinën fetare. Ata ishin mendimtarë të shquar që dhanë kontribut të vyer për kohën kur jetuan. Disa prej tyre ishin Shën Agustini dhe Shën Thoma Kuini në botën europiane, në botën muslimane, Avicena, Averroesi e tjerë. Filozofia e mesjetës. Mesjeta njihet si një nga periudhat më të errëta në historinë e njerëzimit, ku roli dhe autoriteti i kishës u rrit ndjeshëm në të gjitha fushat e jetës. Doktrina fetare dominoi mendimin e lirë dhe të pavarur në shkencë, arte dhe filozofi. Mesjeta përfshin periudhën nga shekulli 5 deri në shekullin e 15, duke qëndruar në mes të lashtësisë dhe të kohës moderne. Filozofët më të njohur të mesjetës gjatë shekullit të 11 dhe të 13 janë Shën Anselmi dhe Abelardi, dhe më pas Avicena, Averroesi në botën muslimane, ndërsa në Europë Shën Thoma Akuini, Shën Agustini e tjerë. Kjo filozofi u bë e njohur për interpretimin e ideve të Aristotelit nga pozitat e doktrinës fetare. Filozofia u vu në shërbim të teologjisë. Rilindja europiane është lëvizja kulturore artistike që përfshin periudhën mes shekullit të 15 dhe fundit të shekullit të 16. Ajo përfaqëson një mënyrë të re të interpretimit të botës, si dhe aftësive krijuese dhe njohëse të njerëzit. Mendimtarët e kësaj periudhe rigjalluruan trashëgiminë e pasur kulturore dhe filozofike të lashtësisë greke-romake. Ata kthyen në vëmendje qenien njerëzore dhe mendimin e lirë pas shumë shekujsh errësire të mesjetës. Në këtë zhvillim ndihmuan shumë tre zbulime të rëndësishme: zbulimi i Amerikës nga Kolombi, shpika e shtypshkronjës së parë nga Gutenberg dhe sistemi i ri astronomik nga Nikola Kopernik. Tiparet kryesore të rilindjes janë
dëmtimi i autoritetit të kishës së krishterë në Europë. Ajo nuk e zotronte më pushtetin e dikurshëm mbi dijen dhe filozofinë. Lindja e Rymës me karakter letrar dhe kulturor të humanizmit, që ndryshe nga Mesjeta, nuk vuri në qendër të krimtarisë figurat e shenjtorëve dhe Zotit, por njeriu e zakonshëm.